Të lutem zotin sekretarin e përgjithshëm të Partisë Socialiste, çka kishte? Çka ke? Procedura është ajo, që ju zvini në intervenancë me ministrat. Kjo është procedura. Edhe ti s'mund të pengosh Taulantër tjetër, mos bego, mos futem në konflikt bashkë. Taulant, mos u fut në konflikt me mu, se të nxjerrën ai gjë, se jam dhënë në Shkodër, në ditë. Edhe ja po të them, kujdeset nxjerrën ai emrin në Shkodër, po më vjen keq për dikatje. Kaq. Besoj të mjafton, çfarë po të them.